Nisi me pasqyrën e shtyvit të ditës në kanalin 7, Gazeta Panorama, paketa e opozitës, imuniteti për DPS nisi negociatat në kuvend. Majoranca pranon shqyrtimin e propozimeve të PS për ndryshimet kushtetuese, debati më 6 shtator. Mëtej, Çileta Xhilaga është 4 muaj e 7 zën, vetet mister babaj fëmijës të këngëtares. Panorama Plus flet djalin i Shanit si ndryshoj jeta ime, pasi babaj u zgjodh president. Në rubrikën e opinioneve, fund pranë verë 2013 nga Leonard Demi. Mëtej, prona, krimi kolektiv i politikës nga Pandali Majko, qeveria e tokës të djekur nga Aleksandër Biberaj. Të tjera shkrime sot vendimi këshillit bashkiak, qyteti Kazinove do ngrihet e ishuzina e autotraktorve. Në plazh fallxoret grabisin turistën nga Maqedonia, gjykata apeli e lënë në burg Aldo Hoxha, kapela false. Sarand, borgji drogës së Nipit vritet daja biznesmen. Financat lista 68 të përndjekurit që marrin këstin e parë. Kryeartikulli i gazetës Shekulli, masakër në Sarand për drogën e Lazaratit, daja jep jetën për të shpëtuar Nipin nga plumbat, një i vdekur dhe dy të plagosur në fshatin 6. Mëtej intervist, Duka, ky do të jetë sezoni i tifozve, presidenti futbolit shqiptar në një rëfim ekskluziv për sezonin e ri që nisi javën e shkuar. Të tjera shkrime deklarimi pasurive Adriatic Lala, zyrtarët po e fshehin pasurinë pas dhuratave. Frederik Marku, vrasja në Shkodër, 5 persona në prit, njëri në pranga, grindja kishte filluar në theth. Histeria e përsëritur e pseudo-patriotizmit është një shkrim nga Ajet Nuro. Vendimi qeverisë sot nisë rritja e pagave të administratës, pagat e mësuesit bëhet 58.235 lekë. Gazeta Shqiptare, pazaret e drogës, Sarand vritet 45 vjeçari me precedent. Krimi ekzekutohet me kalash, Ardian Beqiri plagosen dy të tjerë. Mëtej në suplementin Bluetooth, Çileta zbulohet bashketesa me arkitektin latino-amerikan në Tiran. Castro Zizo, s'ka më çmendurira te Çani, vipat me bikinin. Grupi Çan para gjyqit e meritojmë dënimin me vdekje, por mëshirë. Është një dosier, 5 të akuzuar u ekzekutuan. Opinioni ditës nga Dritan Hila, Siria leksioni një revolte. Trashgimia në rrezik auron tare, Finiqi i shpëtoi Sulejmanit e dogjën shqiptarët. Majko, konfliktet 8.000 të vrarë, kompensimi i pronave 75 milion dolar deri në 2020-ën. Shëndetësi urgjenca nuk përgjigjet, shkarkohet krye infermeria. Kushtetuta imuniteti paketa e opozitës më 6 shtator. Provimi i ri më 11 shtator, 1700 betës në matematik, teza e vjeshtës me 7 linja. Gazeta Shqip Fullani, 2.8 milion dollar patender, Erion Braçe publikon dokumentet për blerjet dhe qirat me prokurim të drejt për drejt të i njëjti subjekt në 5 vjet. Çmimi i zyrave të Bankës së Shqipërisë në rrugën e Dibrës më i shtrenjt se në blok. Visho Ajazi Dika njëkohësisht në krye të shish dhe në qeveri figuron ende e zëvendës minister. Pukjanët i bëjnë kamionët zjarfikse, ushtria i ndimon me lopata. Kredi për dasma, velloja e bardh, tani është luks, për gjysmohen lidhjet me ceremoni. PD bën edhe një hap prapa, imunitetet kthehen në kuvend. Futet në kalendar paketa e PS-s për ndryshimet kushtetuese, ja çfarë kërkohet. Pazaret e drogës, një i vrarë dhe dy të plagosur, policia dyshon se protagonistët e ngjarjes trafikonin marijuanën e Lazaratit. Televizion Ulpiana Lama pas ditët tona në Top Channel. Gazeta Mapo, martesë e dytë Berisha Meta, është kjo pikpyetja, dreka e para pak ditëve mes Berishës dhe Metës, çfarë kanë diskutuar, cili është pakti për krye prokurorin e ri dhe vendimi për referendumin e imunitetit. Për të vijuar me personazh, Floriana Garo, misi që filloi nga ABC. Beteja e dikurshme për Tiranën na ishte njëherë fushata elektorale. Planeti Single Anjeza Maja në ditën e dasmës sime. Mendon se në dasmën e saj nuk do i mbaj dot lotët, mendon se do e kuptoj më një herë kur të shfaqet Zoti i duhuri dhe shumë mendime të tjera për vajzën single që i ndan me ne. Gazeta Tema Politika, imuniteti në kuvend me versionin e opozitës, debat për ndryshimet e tjera. Fullani 2 milion e 800.000 dollar vetëm për qeran në një godin dhe kompani të vetme. Nishani ftesë me SMS opozitës për vizitën në Kosovë. Internacionalja Socialiste Rama kërkon mbështetje për integrimin.
Tahiri Berishës edhe Saminator duhet vdesin, pse nuk vjen në interpelancë. Editorial bëja inventarin Adheut tënd or kungull nga Bledi Mane. Opinion prona krimi kolektivi politikës nga Pandeli Majko. Në regull për Ahmet Zogun, po për të tjerët një shkrim nga Arben Manaj. Gazeta Shqiptarja.com 100 vjetori, jashtë si do bëhet buxheti rrush e kumbulla. Ministria e Kulturës publikon disa prej shpenzimeve për pavarësinë. Faturat e fryra në janar qershor 2012 për ekspozita, koncerte, takime të Berishës, mbi 300 milion lek nga buxheti për aktivitete, për të cilat udhëtaste ishin me donator privat. Mëtej Fullani 2.8 milion dollar pagar për qerat e bankës. Kampingu LRI Jal 2012, Pesha rinia lidh qytetarin me politikën. Majko, krimet që u bën me pronën, rrëfimi i shkryeministrit, dështimi për kthimin e saj, 8000 viktimat dhe mashtrimi me kompensimin. Koment nga Pajtim Bello, fatkeqësitë natyrore, shteti e njeriu. Tjetër koment nga Urontare, Iliro Albanët e Finiqit. Gazeta Standard Ditari i Shkrimtarit, Floriri Shqiptar, si e shpëtoi Kuteli nga duart e Gestapos. Mëtej Oborët shtetërore, kryeministri firmos vendimin, i hapet rruga pronësimit. Lojrat e fatit, kazinot do të vendosen në Shkoz si përcaktohen taksat. Fituesit procesi si do të regjistrohen studentët në fakultet. Sarand, pazaret e pista, vritet për nipin babaj i tre vajzave. Gazeta Metropol ndërtime taksat e reja që do t'i paguen bashkisë sipas zonave të Tiranës. Lojrat e fatit, kazinot zhvendosen tek ishuzina e autotraktorve, në qendër do të paguhet dyfish. Bota speciale mit si Reagan, armiku është shteti. Ministria e Financave, pagat e reja për mësuesit dhe mjekët, sot fillon shtesa. Gazeta Koha Jonë, ndryshime në kushtetut, kuvendi shqyrton kërkesën e Partisë Socialiste, konferenca e kryetarëve miraton programin e shtatorit, vendos të diskutoj ndryshimet kushtetuese të propozuara nga opozita. Sarand, vritet pronari lokalit, plagosen dy klient, dyshohen sherre droge. Shkodër, pranga Nikës për vrasjen e biznesmenit dhe plagosjen e djalit. Arrestimi gruaje jep fund jetës burrit në akuzë për shtytje në flijim. Gazeta 55, blokatori i PS-s sundahet metodave sovjetike. Farsa Internacionale Socialiste votohet me ngritje dore për Papandreun. Mëtej Oborët në përdorim, Berisha firmos vendimin për kalimin në pronësi. Romni, presidenca ime, do të rikthej udhëheqjen e SBA-s në skenën botërore. Kandidati republikan për president kritikon ashpër politikat e brendshme dhe botërore të presidentit Obama. Gazeta Sot, të rriqet Berisha pranon ndryshimet e PS-s, zgjedhja e kryeprokurorit dhe antarëve të gjykatave me 3 të 5-tat në rend të ditës. Hapja e kuvendit, opozita, strategji për zbardhjen e shitjes së detit, mafjes së kromit dhe hetimin e Fullanit. Monopoli Beler falimenton Albania Airlines, Aliyev Sen shet aksionet e kompanisë ajrore. Basha zyrtarizon aferën mafioze, çon kazinot te kombinati autotraktorëve për interesa të biznesit të tij. Gazeta Tirana Observer, debati për imunitetin për plasja me LSI-n, Berisha tërhiqet nga referendumi. Kurat bimore që shërojnë diabetin, zemrën, reumatizmin dhe sëmundjet e zorve. Mëtej vendimi, kazinot do të vendosen në Shkoz ja taksat që duhet të paguajnë. Zjarët, ushtria rrethon në Bozdovecin, qindra pyje të shkrumbuar në gjithë vendit. Gazeta Rilindja Demokratike, jo sundimit të pakicës në 2012, në blokimi statusit një përgjigje sovjetike për BE. Berisha firmos ligjin, Oborët kalojnë në pronësi të pronarve. Nishani, bashkimi me në BE, forcimi faktorit shqiptar kundër askujt. Lojrat e fatit e kuzina e traktorve, taksa që do të paguajnë dhe kush rimbursohet. Gazeta Zëri i Popullit, ikja Makthi i Saliut, zgjedhjet Tritani i shpall si 96-ën. Internacionalia Socialiste Rama kërkon mbështetje për integrimin e Shqipërisë. Xhafaj vota ndaj amendamenteve të PS, vot për drejtësi të pavarur dhe transparente. Gazeta Sporti Shqiptar, çahet gomonia e Rubios, Skënderbeu me pikë të plota. Spanjolli nisje shumë e keqe, Josa në delir, kemi marrë 6 pikë. Falcao Tris, Atletico Poker, Chelsea në gjunj.
Julio Cesar lamtumir mes lotëve nga Interi. La Liga, Reali synon kthesën, Barça test me Valencian. Premier League, Maicon dhe Sinclair, City e mbyll me dy blerje të reja. Gazeta Sport Express, Partizani e Dinamo, Nata pa gjumë. Sot nis kampionati kategorisë së parë, dy skuadrat e lavdishme duan të rikthehen nëpërmjet derës së pasme. Debate, diskutime dhe federime jo të plota, deri pas mesnate askush nuk e di me siguri se kush janë lojtarët. Kategoria superiore ku qezit dështojnë, kampionët vuajnë. Më jepni flamurtarin, unë jam shoku i Çimit. Është një shkrim nga Sajmir Demi. Flamurtari, karton i kuq, Rubio nuk arrin të drejtoj skuadrën të fitoria, karton i kuq i portierit Kolici, kushtëzon ndeshjen, Laçi fiton 1-0 me gol të Emur Lajt. Skënderbeu fiton 2-0 kundër Apollonis, por në pjesën e parë ka drithërima fjerake. Gazeta Panorama Sport, flamurtari në gjujnë Laçi trondit Vlorën, kampionati Rubio nis me humbje, Nica debuton me fitore. Superkupa Europës, triplete Falcaos, Atletico Leksion Chelsea. Lista dhe plota ja të gjitha transferimet në Europë. Liga Europës shorti kënaqen Interi dhe Napoli. Spanjë e sjen firmos për Realin, Diarra kalon tek Angji. Gazeta Metropol Sport, Laçi bën surprizën flamurtari Rubios në krizë. Skënderbeu kalon Apollonin dhe është skuadra për të mundur. Falcao e Atletico turpërojnë Chelsea-n. Udinese, skuadra më e pafat në shortin e Ligës të Evropës, Interi, me transferta në Europën lindore. Mbyllet Mercato, Borriello të Genoa, Gilardino të Bologna. Manchester City rëmben Maikonin dhe tre futbolistë të tjerë përmirësohet me blerje edhe Tottenhamit. Kjo ishte Gazeta Metropol Sport, me të cilën kemi përfunduar pasqyrën e shtypit të ditës këtu në kanalin 7.